Po vjen nata e Kadrit, shpërblim sa 1000 muj, e kush fiton këtë natë, do të jetë i shpëtum. Po vjen nata e Kadrit, shpërblim sa 1000 muj, e kush fiton këtë natë, do të jetë i shpëtum. Kërkon nga Zoti i Madh, se Ai është Rahman. Kërkon nga Zoti i Madh, se Ai është Rahman. Gjitha duat pranohen, nëse durim ti ban. Natë na ban të lumtur, na i mbush zemrat iman, sa lot rrjedhin nga syt, Allahu ne.